pare t'ju kalzoj beqar. Njerëz më të këqij të Allahut Teala ka thonë Muhamedi alayhis salam janë beqart. Njerëz më të urrejtur të Allahut Teala janë beqart. Edhe të vdekmit më të këqij dhe më të urrejtur të Allahut Teala janë beqart. Inshallah s'disni ja Rabbi. Siç është. Edhe beqarkat, se beqarët që djep të kokën, edhe beqarkat. Ju do me kry shkollën në fakultetin do me kry, mëse në magistraturën, mëse në tërta mërte kur të shetë 30 vjeti ka po. Kur me bo kjo fmi, kur me rujtë shpi, kur me eduku gjenerat, e kam si mu bo profesoresh. Femna do të më arsimum, për nuk o kusht me diplomum. Arsimimi po, për me një dinin e saj, edukimin e fmive të saj, me po jo me nejtë beqar. E të sahabët, 15 vjeti ka pas djali, kur nusi o anku të vjehri, e vjehri ka shku të Resulullah S.S. me ka thonë, ja Resulullah, djali e ka arru nusën, s'po flam e grunë. 15 vjeti ka pas aj djali, martu më konë. Nusi e se ka pas. Ma të mdoj se kanë marë gratë. Pse ditën ka gjeru, natën namaz, po falë, i badet, e na 15 vjeti, mësja prish gjumin, se në fmi, cullo, halo, ne, ni, vend në gjennet ku vendoset vetëm harku që kanë luftu, harkin, vendin ku e kanë leon harku në shigjetave ka thoma me dhe selam është ma e mi se këtë dynjoj me këtë që ka ka veç një një vend, që i vend i gjennetit dhe ma e mi se këtë dynjoj